parë brezhve të Italisë, do të bekohet si kur më parë. Agimi i 30 gushtit të vitit 2024 është ditë historike për arbrorët e Sicilisë. Një përjetim si ky do të emocionoj çdo shqiptar. Statuja e heroit kombëtar, Gjergj Katriot Skënderbeu, më e madhja në rajon, për pak orë do të pushojë në zamër të arborisë në Itali. Shtatorja e Skënderbeut në bronzë, arbrezhve të Sicilisë ju bë dhuratë madhështore nga shqiptarët e Kosovës, të cilët janë mërgjimtarë në Zvicër. Shoqata Hora e Skënderbeut, me nderimin që i bën fushave maleve ku frymojnë arbrorët, ka mbledhur shqiptar nga të gjitha trojet, që shtatorën e heroit bashkarisht ta zbulojnë. E ndërta, edhe figura të njohura e zyrtar nga Shqipëria dhe Kosova. Për zakon, musafirët e nderit duhet të thonë ca fjalë, që s'lan kënd pa emocionuar. San Giorgio Piano. Në epiqendër ishte kryetarja e kuvendit të Shqipërisë, Elisa Spiropali, e cila përgëzoi arbreshët për ruajtjen gjashtë shekullore të gjuhës dhe traditës shqipe. Ndërsa heroi ton, Skënderbeut, ju referua si emblema solemne kombit shqiptar. Bustet dhe emri i tij u japin hijeshi shesheve dhe rrugëve në Tiranë, Prishtinë, Rom, Gjenevë, Zyri, Paris, Londër, Bruksel, Budapest, Shkup, e madje edhe Michigan e Chicago në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani Gjergji vjen në Bronx si shenjë të mbrojtës dhe monument kujtese edhe në qytetin tuaj, si për të na kujtuar ne të gjithve, që na bashkon një dlju e një gjak, se secili nga ne sot, e fëmijët e ta nesër, do t'jemi po secili një gur, në pjedestalin e pavdekshëm të Kastriotit tonë. Në një ngjarje kaq të rëndësishme, nuk ishte se si të mungonte Lulzim Jashari, i biri i komandantit legendar Adem Jashari. Ne erdhëm këtu në Siceli, ku patëm kënaqësinë të vizitoj disa vende banime arbreshe dhe isha i kënaqur me atë që pova në ruajtjen dhe zhvillimin e identitetit kombëtar e kulturor. Duke parë këtë ishte mjaft breslenë se rujtja identitetit kombëtar e kulturor dhe në këtë drejtim, në betejën, në bëjmë thirrje, e shtetit që të mbaj lidhjen me juve dhe të afroj gjithë ndihmën e nevojshme për rujtjen e identitetit kombëtar e kulturor të arbrezhve kudo që ndodhen. Ndër shekuj, kisha kontribuoi në ruajtjen e gjuhës shqipe, vlerave e zakoneve të popullit shqiptar.
Edhe në këtë mbledhim të veçant, Prifti ka ca këshilla e lutje për kombin shqiptar. E fjerë atje e këndojim atë këngë nostalgike që ju njihni mirë, o e bukura more. Padhurata, fjalimet nuk mbyllen. Besa as pa fotografit që mbesin kujtime të kësaj date historike. Shqiptarët nga i tërë klubi, në horë të arbreshve, po identifikohen letësisht. Me plisa të vendosur në kokë dhe trupin e mbuluar me flamurin kombëtar dhe atë të Republikës së Kosovës, po zbukurojnë sheshin e horës. Në rrugët kryesore të këtij fshati të rrethuar nga malet, po vallëzohet e këndohet Shqip. Ata që po hi e shojnë të gjithë masën, kanë të veshur kostume tradicionale. Ata më të bukrin, vendosi të veshi edhe kryetarja e Parlamentit të Shqipërisë. Me kostumin tradicional të arbreshve, Spiro Pali befasoi vendasit, por edhe mësafirat. Kështu bashk, zbulojnë shtatorën më të lartë në territorët shqipfolse. Është një moment shumë emocionues për mua dhe këto dy ditë kanë qenë në fakt shumë prekse, jo vetëm nga mirëpritja e kryetarit të bashkisë Rosario Peta dhe gjithë stafit të tij, e kryebashkiakëve të tjerë të komunave arbreshe këtu, po mbi të gjitha, mbi këtë atmosferë të jashtëzakonshme ku është fare e qartë që jo vetëm autoritetet, por edhe njerëzit, edhe qytetarët dhe arbreshët e kësaj zone jetojnë, frymojnë me gjuhën shqipe, me traditat shqiptare, me veshjet shqiptare, me identitetin e tyre që nuk e harrojnë kurrë. Ashtu si në kohë të rilindjes, kur ne kishim nevojë për të zgjuar nga një natë e gjatë, ishim pikërisht arbreshët, ata që na dhanë tharmin e identitetit duke ngritur lart flamurin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, edhe sot këtu përmes kësaj skulpture shumë të bukur të Gzim Muriqit, kaq i talentuar, por edhe kontributit të horës së Skënderbeut, shoqatës me qendër në Zvicër, të cilët i falenderojmë nga zemra, kemi sot këtë shtatore që zbukuron sheshin e Skënderbeut në horën e arbreshëve. Ta gëzoni jetë e motë. Thank you.
Shoqëve të diasporës së Zvicrës, donator ku do kushqipja frymon, organizuan të dhurojnë mjeta që vëllezërve në horë të arbrazhve t'i dhuronin për jetë mot shtatorën e Skënderbeut. Sot ishte një ditë madhështore dhe ne jemi jashtëzakonisht të lumtur që ajo ideja fillestare që kishte rrjedhur nga Veli Berisha dhe që më pas u bë projekt i shoqatës sonë është realizuar sot me 30 gusht 2024 këtu në bashkinë e Horës në Horën e Arbreshëve. Jemi jashtëzakonisht shumë të lumtur që me shumë donacione nga të gjithë mbrëmjetarët e Zvicrës, Gjermanisë, Suedis, Italis, por edhe donacionen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sikurse edhe nga Kanadaja, neve kemi arritur që të realizojmë projektin ton dhe u jemi mirënjohës në mënyrë të jashtëzakonshme të gjithë atyre që kanë kontribuar dhe kanë mbështetur projektin ton. Këto donacione nuk kanë rrjedhur vetëm në para, kanë rrjedhur edhe në mbështetje të ndryshme, sikurse kemi pasur edhe nga të gjitha shoqëritë, shoqatat e ndryshme, ansamble nga anëkën Zvicrës në mbështetje të parezervë. Faleminderit të gjithë atyre që kontribuan në realizimin e kësaj shtatore, faleminderit të gjithë atyre njerëzve që kanë bërë gjithë këtë rrugë për të ardhur këtu në Horat e Arbreshëve, faleminderit bashkisë së Horës e cila ka treguar një gatishmëri për të na qenë pranë gjatë gjithë këtij udhëtimi, sikurse faleminderit edhe zyrës së presidentes së Republikës së Kosovës e cila na ka mbështetur në sigurimin e dokumentacionit e nevojshëm për të bartur shtatorën këtu në Itali, por ka marrur përsipër edhe harxhimet e një pjesë të harxhimeve të udhëtimit për shtatorën e Gjergj Kastrioti të Skënderbeut. Një falënderim të veçantë edhe për skulptorin tonë të nderuar zotin Gzim Muriqi, i cili e ka skalitur këtë shtatorë në mënyrë brillante, çka është për neve një gëzim i jashtëzakonshëm dhe përshtypja e jonë është se e tërë kjo masë që ishte këtu u ndan të fascinuar me inaugurimin e kësaj shtatore. Faleminderit edhe ekipit të Klan Kosovës për interesimin e treguar për të përcjellur këtë ngjarje me interes kombëtar dhe natyrisht faleminderit nga gjithë ata që kanë udhëtuar në këtë ditë për këtë inaugurim. Megjithatë, ndjen një përgjegjësie, por edhe kënaqësi, ka ideatori, skulptori nga Kosova, Gzim Muriqi. Ndjen shumë e veçantë, vend shumë i veçantë, mikpritje krejt ndryshe, thjesht me pak fjalë, mrena Horës Arbreshëve, tu e vizitu rrugicat e saj, e kom gjetë edhe Krujen, edhe Gjirokastrën, edhe Beratin, kom gjetë copëzat Shqipërisë. Kështu që mikpritja veçantë edhe manifestimi shkoj mirë, promovimi, si shpeshimi, kaloj mirë, kështu që është ndjenje veçantë. Kjo është figurë e cila në kontinuiteti ka provoku artistat, dhe të tëtë, jo vetëm të artit viziv, po edhe artër tjera, si dramaturgia, si muzika, kështu që nuk është diçka e re. Dhe tëtë, kontinuitet unë jo marë ko pas ko me personalitetin, me figurën e tina, në format, apo në mendjume ndryshme. Mirë po, këtë rasje ka qenë e veçantë, sëpse është hera parë që e punojnë në këto dimenzionë, kështu që ka qenë provokim, bukur i malë për mua dhe bazë pritjeve tjerve, si duket kom rrenë në nervin, si me thonë, masës, kështu që e kam pritja është zakoni shumë mirë. Gjitha një shtatore pa kali, është hera parë që bën një shtatore të Skënderbeut pa kali? Jashtë kufive shqiptarë, shteteve tona, dhe të respektivisht Kosovës e Shqipërisë, është shtatorja e parë pa kali, përderisa mrena kufive tonë kemi, dhe të e kemi edhe në Kruje, ka dhe në Divër e tjera. Nga ambasada e Kosovës në shtetin Zvicran, si përfaqësuese erdi edhe gruaja e komandantit Katana, Shukrije Ramadani. Atë, ngjarja historike e mallëngjeu fort. Jemi në mesin e më të mirëve, atyre që kanë dhënë më së shumti për Atheun dhe atyre që bëjnë më së shumti jashtë Kosovës me aktivitetet e shumta dhe me ruajtjen e identitetit kombëtar nëpërmjet aktiviteteve, nëpërmjet dashurisë së shprehur dhe sukseseve të shumta që të rritan, jo vetëm në Zvicër, por arrin në çdo pore të jetës. Jam shumë e lumtur që sot jam në Horat të Arbreshëve, në këtë event të veçantë, i cili përfaqëson jo vetëm ndihmën e shqiptarëve të Zvicrës, që afrohen vëllezërit arbresh, po përfaqëson një urë bashkimi, një dashuri të ruajtur me shekuj me radhë
mes arbrezhve dhe të gjithë shqiptarëve që adhurojnë për forcën e tyre, guximin dhe krenarinë me cilën ruajnë në rrënjët e tyre shekullore me gjuhën, traditën dhe me dashurinë ndaj Atdheut. Për neve arbreshët, Sicilia dhe vetë arbëria këtu ku jemi janë dashuria më e madhe, janë përfaqësimi më i bukur i traditës sonë dhe janë një eho e shpirtit të historisë sonë. Këtu është vetë historia, këtu është vetë identiteti, këtu është vetë Shqipëria e bashkuar. Niko Qiri dhe bashkëvendasit e tij kanë festë të dyfisht. Arbrorët mbushën 536 vjet të themelimit të fshatit të tyre. Sot 30 gushtit të 2024 jemi në Horën Arbreshve për inaugurimin të shtatorës të Gjergji Kastriota Skanderbeu. Një shtator që në dha durat asë shokata Hora e Skanderbeu, që ka sede në Zvicra. E sot në Horën Arbreshve janë reprezentanti të qeverisë të Shqipërisë, të qeverisë të Kosovës, e reprezentanti të gjithë shokatat që janë në Europë, të shqiptarve në Europë. Jemi shumë të lumtur të kemi gjithë, sot Hore Arbreshve të hospitalita për gjithë, sot jemi shumë të ndëruar për shtatoren, e sot Hore Arbreshve jemi të ndëruar të ju kemi gjithë to. Nga Zvicra, të veshur me veshje tradicionale të trevave të rrafshit të Dukagjinit, erdhen edhe një grup të rinjësh. Të gjitha veshjet nga trevat shqiptare. Është organizatore e kësaj sfidate, është Antonia Lok, dhe do na shpjegoj një për një kush është, se është edhe kë trev të pajtoni. Unë jam Flore Balaj, na morë të të prezentoj edhe veshjen tonë, traditën tonë, kulturën tonë, që e kemi të shqiptare. Në vazhjim të shumë. Bravo!
Duke qenë se për ta është hera parë që vizitojnë këtë vend, e veçanërisht të veshur në formë tradicionale. Ata thonë se ndihen të lumtur që po shërbejnë, sadopak në prezantimin e vlerave kulturore të shqiptarëve. Janë emocionet jashtëzakonshme, është për mua hera e parë që veshna kështu, kështu që jam i mahnitur edhe me krejt festën edhe me arbresht. Gjithashtu edhe unë e kom pak problem me gjithë fjallë duhuna, për mu është një privilegjë dhe një ndere madhe me mujtë mu veshën këto veshje tonat bukra tradicionale mija vjeqare, kështu që faleminderit. Nga Ballkani, kremtës ju bashkan gjitën edhe shqiptarët nga Ori, të cilët plisin dhe flamurin me Shqiponjën dy krenare, e duan fort. Përshëndetje për gjithë juve, prej cilit vend keni ardhë? Prej Ohri. Ju jeni? Jetmiri, ju? Orani. Ju zonë që je, ka që bukur, lutëm kërgoja pa kamerës se çfarë kemë brava. Ke ardhë për inaugurimin e shtatorës e rojtë këmëtarë gjatë Katrës Këndërbeo. Si pëndirë që përjetove këtë ditë? Shumë e lumëtu, nuk naqëm, bim për ertë parë këtu, po shumë bukur është. Keni ardhë nga Ori, apo jo? Nga Ori, ne jetëm në Zvicër, për Zvicër e kemi ardhë në këtu. Si ndjeni kur gjithë shqiptarët janë bashkuar këtu për një hero si Skënderbeu? Shumë të lumëtu, shumë të kënaqëm. Po ju? Gjithmonë, krye heroi jonë në bëm bashkë, është i vetëmi që në bëm bashkë të gjithë. Jemi shumë të lumëtur, edhe unë kam ardhë disa herë, po sot është pak ditë më e veçantë. Sigurisht edhe për juve besaj? Edhe për ne është ditë e veçantë sot. Këmë ardhë për ertë parë. Nata vetë se ringjalli aktivitetet dedikuar kësaj date. Në mes të atmosferës së këngës e vallës Shqipe, u hap edhe zyra e klubit të futbollit të Horës. Mbrëmë gjithë dhe mirë se na erdhët në Pjanën del Albanezi, Horën e Arbreshëve në Sicili. Atëherë sot ishte një ditë madhështore, siç e pat dhe vetë, ishte 536 vjetori i themelimit të Horës Arbreshëve, ku sot inaugurohet dhe shtatorja Gjergj Katësirotit Skënderbeu dhe sot inaugurohet dhe zyrën e San Giorgio Pjanës, skuadrës sonë të futbolit. Si që na keni ndjekur dhe më parë, sot hapëm zyrën zyrtare të skuadrës, ku vendosëm të gjithë titujt e fituar, gjithë kupat e fituar në vitet e kaluara. Këtu një bashkëqytetare jonë na dhuroi këtë madhështi, Shqiponjën tonë dy krenare, që është fantastike. Këtu janë disa nga fotot, nga trofet, nga tifozat, nga viteve të kaluara. Dhe këtu brenda organizuam një pikë shitje të vogël ku do të vendosim artikujt e skuadrës së futbollit tonë, duke filluar nga bluza e parë, nga bluza e dytë dhe gjithë materialet e tjerë. Bluza për moshat të ndryshme, dhe do tjetë një pikë referimi për gjithë tifozat dhe simpatizantët tonë, jo vetëm në Horën e Arbreshëve, po nga gjithë Shqipëria, nga gjithë Kosova, nga gjithë trevat e Shqipërisë, për gjithë shqiptarë, kudo që ndodhen. Mund t'i dërgojmë kudo që ndodhen shqiptarët, bluzat e skuadrës sonë të zemrës. E dikush tjetër që Skënderbeu e ka në shpirt dhe deklaron se është i dashuruar në zakonet dhe traditat arprore. Nis të këndoj këngën e ti, mu në këtë ditë. I falemi Kastrioti, po me gluhën që na dha. Sa ti fale o mbronja e Shqipëris, virgjëreshë se dëllit, ti që ruajte e gjishtratanë, të mos birjën shejten bes, te kundodhen edhe ja,
anë, arbrezhve t'ki kujdes. Festa jonë, festa e themelimit, festa që kemi pasur për Skanderbeun. Si sot, 30 agusht të vitë 1488, arbrezh jerdë në të kore arbrezhvet, e sot kemi rëtë festër të dhurat shtu e bukur të kemi një Skanderbejini i mathë, sa na përken shumë të evrejim. Të Skanderbej burë një shokat kore Skanderbeu, që na janë sa mitim, e u i haristis i falenderojnë me zëmbër, falenderojnë sot gjithë shqiptarët e gjithë kosovarët që sot në nderuan të kore jone arbrezhvet për të festë shtu e bukur. E ju thomë e jeni të kohë lërbrejshve të vini shekën të bukur shtator që në adhuruan Kosovarët e kohën e Skanderbeu. Mora fjale, mora margun, mora qarkun me turkan, me turkan bashkë e gjendari pikem doj, pikem doj, adem jashari pikem doj. Por këngët që i madhe i vogël i njojnë, nuk munguan as në sheshin kryesor të horës. Mora fjallë dhe Xhamadani via via, sigurisht që mora njohën.